Mund të kemi ndryshime klimatike edhe në ditët në vazhdim, në lidhje të drejtë për drejtë nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, kemi Besim Aliun. Përshëndetje Besim, mirë se erdhe në Alive. Përshëndetje për ju dhe shikuesit që po na përqejnë. Faleminderit shumë për kohën që gjetë të ishe sot në Alive edhe pa humbur kohë të lutem na tregoj çfarë po ndodh me këto ndryshime klimatike dhe temperaturat të cilat janë duke ndryshuar vazhdimisht. Nuk e kuptojmë nëse jemi në stinën e vjeshtës dimrit apo pranverës për këto momente dhe këto ditët e fundit. Po, jemi në ndikimin e masave ajrore me presion të lartë atmosferik pasi që vendi ynë për momentin e presioni atmosferik është duke lëvizur nga 1020 deri në 1090 apo 22 milibar në gjithë territorin e Kosovës. Është fjala për vishet të ulta, kurse kuptohet vishet të larta presioni është më ulët. Temperaturat deri ditën e diellit minimale do të lëvizin nga -1 deri në 2 gradë Celsius, kurse maksimumet e ditës do të arrijnë deri në 12 gradë Celsius. Ditën e nesërme do ta kemi temperaturën deri në 12 gradë Celsius, por që pastaj gjatë orëve të vogla, diku gjatë natës, do të kemi ndryshim të fushave termike, kështu që do të kemi rënje të temperaturave dhe fillimisht do të kemi rreshje shiu, pastaj ato rreshje të shiu do të përzihen ose do të shoqërohen edhe me rreshje bure. Kjo situatë meteorologjike do të vazhdojë pastaj edhe javën e ardhshme, do ta vërejmë se do të kemi ulje të ndjeshme të temperaturave, pasi që vendi ynë do të jetë në ndikim e këtyre masave ajrore me presion të ullët atmosferik, kështu që java e ashme, edhe pse jemi në vjeshtë, do të jetë tipike teme ashtu dimrore për shkak të këtyre temperaturave të ullëta dhe rreshjeve të burë që parashihen ditën e nesme në mbrëmjen, gjatë natës dhe ditën e shtunë. E qartë, pra, po në vikend, sepse në vikend Besim është paralajmërua të ketë rreshje pra të borës në Kosovë. A do të jetë kjo edhe në për qytet apo vetëm në vizet malore? Po, në vizet malore vetëm se kemi borë, atje vetëm sa do të rritet trashësia e borës, do të kemi më shumë borë atje, për shkak se temperaturat atje janë më të ulta. Dhe këto rreshje të cilat ne po i parashikojmë, unë kujtoj se do të kemi edhe në vishet të ulta rreshje të burrës, por që ato të formojnë shtresë të burrës, tash nuk mund të them për shkak të rreshjeve të shiut të cilat do të punojnë fillimisht rreshjet e shiut dhe pastaj rreshjet e burrës, ato do të shohim se do të vinë, por ato do të krijojnë shtresë të burrës në vishet të ulta vetë të parashikojmë. E qartë, në bazë të këtyre kushteve të cilat pra jeni duke parashikuar ju motin vazhdimisht, a na pret dimri vështirë apo jo? Po, do të kemi periudha me temperaturat ulta, do të të fundi i mujit dhjetor, do të të para ndrimit të natës e muteve, do të kemi temperaturat ulta dhe rreshje. Rreshjet përgjithsisht do të jenë më intenzive se vitin që lam pas. Pastaj fundi i janarit, gjithashtu do të parashihet kemi ulje të temperaturave, do të thotë do të kemi disa ti quaj ashtu epizode me temperatura të ulta, por që edhe temperaturat mesatare sikurse kanë qenë viteve tjera nuk do të mungojnë. Por javën e ardhshme parashihet kemi temperatura edhe -5, -6 gradë Celsius për shkak të këtij prontit të ftoftë, i cili do të përfshijë jo vetëm Kosovën, por gjithë dhe në të Evropën jugnindore. Pra nga java tjetër e në vazhdim do të jenë temperaturat e ulta Besim, apo vetëm javën tjetër pra do të shkojnë temperaturat deri në -5 grad? Po, java e ashme, kjo javë dhe e -1, -2 viset e larta, kurse në javën ashme do të kemi temperatura më të ulta për shkak të këtyre rreshjeve të burrës dhe prezencës së motorëve ajrore. E qartë, pra, a do të vazhdojmë këto temperatura të ulta, do të na pres viti i ri me këto temperatura të ulta apo mund të kemi ndryshime të minutës së fundit? Po ne jemi ende në ujin në dorë, tash të stina e stina meteorologjike, domethënë nuk ka filluar, fillon me 10 orë, ta quaj ashtu dimri meteorologjik. Pasaj me 21-22 vjetor me kalendar dhe të astronomik fillon edhe stina e dimrit, e dim të, thashë se rreshjet dhe temperatura të ulta do të kem, them, dekadën e fundit të muajit dhjetor, që vjen 10 ditë që i fundit të muajit të tetor.
jetor. E qartë, atër besim të falendroj shumë për kuën që gjetë të shëzot pjesë në live, edhe të na informoj edhe më shumë për temperaturat të cëtë nga presim pra në ditët të në vijem. Ishte Gnaci, faleminderit. Faleminderit nga jo kundor. E ne shikues të nderuar, tani do shkëputemi për ta ndjekur një material mu për ndryshimet klimatike si problem pra ndërkombëtar që gjithë bota po ballafaqohet me ndryshime dhe me temperatura që po ndryshojmë vazhdimisht brenda ditës ose brenda javës. Ta ndjekim së bashku këtë material dhe do kthehemi përsëri për ta diskutuar. Një nga problemet më të mëdha me të cilat po ballafaqohet bota sot është ndryshimi klimatik, një dukuri e cila shpesh po e kalon pavrejtur nga konfliktet dhe krizat politike në botë. Vëmendja tërhiqet vetëm atëherë kur dëgjojmë për lajme për uragan dhe vërshime të cilat shpesh marrin edhe jetë njerëzish. Çdo ditë më tepër jemi dëshmitar të ndryshimeve drastike të motit, të cilat e prekin në masë të madhe shëndetin tonë. Ngroja globale që shkaktohet nga ndryshimet klimatike sjell një rritje të valve të nxehtësisë dhe ne e dimë se çfarë do të thotë kjo për njerëzit me sëmundjet e zemrës, me astma apo me sëmundje të tjera. Pak dihet ose pranohet se aktiviteti njerëzor ka një rol të madh në shkaktimin e këtyre fatkeqësive, së pari me prodhimin e dioksidit të karbonit dhe efektit serr që ka ndikim në ngrojen e atmosferës. Efekti më i dukshëm i kësaj dukurie është rritja e nivelit të detit, që rezulton me përmbytje në zonat e ulta bregdetare dhe si e tillë mund të jetë një kërcënim i vërtet për shumë vende. Ndryshimi klimatik është një problem global dhe Kosova nuk është imune ndaj rrezikut dhe kërcënimit që vijnë nga kjo dukuri. Përveç këtij problemi, ne të gjithë jemi të vetëdijshëm për sfidat e ambientit me të cilat ballafaqohet Kosova. Gjatë dimrit, ka raporte të cilat kanë treguar një nivel alarmues të ndotjes së ajrit, i cili në shumicën e ditëve është i cilësuar si rrezikshëm. Ka qenë thjesht e pamundur të mos shqetësohemi dhe friksohemi për shëndetin tonë, dhe pastaj kemi problemin e menaxhimit të mbeturinave, i cili ka mundësi të jetë më i keqi në rajon, dhe si i tillë është larg plotësimit të standardeve të BOE-s në këtë fushë. Nuk na duan argumente të forta për këtë, sepse mjafton ta hedhim një shikim përreth dhe të shohim hedhjen e mbeturinave nga një numër të madh të deponive ilegale përgjatë rrugëve dhe lumeve. Ne të gjithë kemi përgjegjësi që të shkojmë për te oborreve tona, që do të thotë se duhet të kemi rrugë dhe hapësira publike të pastra, njësoj siç i kemi shtëpitë tona. Nuk ka dyshim se të gjithë ne duam të jetojmë në një mjedis të pastër dhe të sigurt, të pim ujë të pastër dhe të thithim ajër të freskët. Prandaj kjo është një çështje e cila duhet të merret si prioritet nga të gjithë. Nëse ne bëjmë dryshim